Partia Demokratike është një parti që është themeluar në vështirësinë e saj, është një parti që në momentin që e vendos në vështirësi ajo ka një aftësi të rigjej veten. Dhe unë mendoj që opozita shqiptare, Partia Demokratike do fillojë dhe do jetë paqe fuqishme se çka kanë, por duhet të gjejë mënyrën. Opozita shqiptare në këtë kohë është vënë në një sulm të pa qenë në këto 30 vjet. Ka pasur një sulm madh i cili ka qenë politik, mediatik, propagandistik, plus dhe konflikti i brendshëm. Unë mendoj që shumë shpejt opozita nga ana teknike do të gjejë mënyrën shpejt se si do vazhdojnë në mënyrën teknike për të dalë dhe për të ringritur kaosin e saj. Partia Demokratike ka kaluar një krizë, por e thash që është një parti që krizat i japin energji dhe japin shanse për treja. Unë mendoj që kryetari do jetë prezent sepse Berisha është trashëgimia e Partisë Demokratike.